ndërkohë që po shkruaj, kanë mbetur edhe pak orë deri në përdhunimin tim dhe masakrimin e trupit tim. Trimat tanë u vranë një nga një. E gështjene, bunar etmenin ne kadar doğru olup olmadığını... Gati, lira, hesap edin! Zimi për viktimat kryesisht fëmijë qytetit Alepos. Në përmet këti programi, ne të shirojmë që arim dy qëllime. Qëllimi parë është që informojmë, të njoftojmë popullatën me gjendjen që për përbalen muslimanët atje. Të qëllimi dytë është që ti themi botës e civilizuar se me heshte ajo vetëm se po e shkatron vetën. Dhe për fund edhe mesajë kryesor të cilin e përcjellin lidhja e nxënësve shqiptarë sot, se edhe heshtja ndaj padrejtive është krim në vetë.